Për ambasadorin Gjerman në Tiran Helmut Hoffman, reforma në drejtësi duhet të miratohet dhe tjet një detyre përfunduar për para sezonit veror. Si pas diplomatit Gjerman, reforma është rëndësishme, sidomos për e negociatave të pranimit të Shqipëris në bashkimin e Europian. Well, Mund të them se të gjithë duhet të veprojmë bashkërisht dhe të finalizojmë këtë para pushimit të verës. Kjo është shumë e rëndësishme, sidomos ka rëndësi për ambicjen e Shqipëris për rrugën drejt bashkimit e Europian, sepse sigurisht Shqipëria do të, të donë të të niste sa më shpejt e negociatat e pranimit. Mendoj se Komisioneri Hanë ka bërë të qartë se vetëm nëse ka një adoptim të me thënës të reformës në drejtësi, ka përparim në të armen dhe sigurisht që ka edhe shumë prioritetet të tjera kyqe, ku duhet fokusoheni. Ambasadori Hoffman është përgjigjur edhe mbi studimin e dhomës Gjermane të trektis dhe perceptimin e biznesit Gjerman për situatën ekonomike në vendin tonë, duke rekomanduar një ledzim sa më objektiv të treguesve. Një përgjigje kjo pas deklaratave të Ministrit Finansave Arbena Meta një dit më parë se këj perceptim nuk është real. Kure shek të studimi një kënë vështrim objektiv dhe mendjet hapur, do të shosh që ka gjera pozitive dhe gjera të tjera për të kritikuar, dhe kuri si elë të bashku, mendoj se se cili është i vetë dishëm, si qeveria, ashtu dhe opozita, që kanë gjera për të cila duhet punojnë si që është zbatimi i ligjit, që është shqetsim për shumë njerës. Këtu deklarata ambasadori i bëri pas në nëshkrimi të marveshjes me Ministrin e Energjis Damian Gjiknuri, për financimin me grant prej 4.5 milion euro të rinovimit konvikteve në kampusin universitar të Tiranës, si pas parimit eficiencës e energjis. Financimi këti projekti ishte një premtimi kancelares Gjermane Angela Merkel gjatë vizitës e sajnë në Tiranë në korik të vitit kaluar.